Kreu i PD-s ka dhënë alarmin pas vizitës së tij në Thuman, një ndër vendet e prekura nga tërmeti shkatërrimtar i 26 nëntorit. Nëpërmjet një video mesazhi, lideri i demokratëve pohoi se gjendja është e rëndë, banorët e prekur nga tërmeti po përballen me pasoja të tmerrshme, ndërsa ka folur edhe për një mega aferë korruptive që po bëhet sipas tij mbi rënojat që la pas ky tërmet. Në një kohë që kryeministri i vendit Edi Rama i shtrihu sërish dorën kreut të Partisë Demokratike Lulzim Basha, ky i fundit i është përgjigjur teksa kthehen nga Thumana, një nga zonat më të prekura nga tërmeti 26 nëntorit. Basha thotë se vendi ndodhet në një krizë të plot humanitare, ekonomike, sociale, politike dhe kushtetuese. Sipas Bashës, zgjidhja e kësaj krize duhet të nisë me përpjekjet e të gjithë shqiptarëve pa dallim partiak, por të patur një qeveri të përgjegjshme. Jemi në një krizë humanitare me përmasa të plota, e cila vetëm sa do të thellohet, sepse shteti nuk po vepron. Qeveria dhe kryeministri kanë mendjen të parada, mediatike, propaganda, dhe po bëjnë gati të ngrenë mbi rënojat e tërmetit një tjetër aferë, mega aferë korruptive, vjedhje, zhvatje dhe grabitje. Vendi është një krizë të thellë humanitare, ekonomike, sociale, politike dhe kushtetuese. Rruga për ta zgjidhur këtë krizë duhet nisë me përpjekjet e gjithë shqiptarëve, pa dallime partiake, për të patur një qeveri të përgjegjshme. Një qeveri e cila ndihmon në kapërcimin e pasojave të tërmetit dhe bën gati të gjitha masat dhe të gjitha instrumentet për t'u ardhur ndihmë njerëzve të goditur kaq rënd dhe për ndalur rrokullisjen e ekonomisë kombëtare në një gremin edhe më të thellë. Nga zgjidhja e krizës politike kalon edhe zgjidhja e krizës ekonomike, kalon dhe shpëtimi i 10 mijëra familjeve të cilat ndodhen si asnjëherë në mëshirën e fatit.